Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik ka organizuar sot një tryezë diskutimi për turizmin në veçanti për turizmin alternativ. Zakonshëm kjo drejturi tashmë me të gjitha njësitë relevante është angazhuar në përmirësim të turizmit dhe promovim. Rreth këtij diskutimi ka treguar i pari kësaj drejturie Balton Dërgute. Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit në Ferizaj sot organizoi një tryezë ku tema është në fokus të gjitha tryezave turizmi. Duke pas prasysh që kjo tem në qytetin ton ma erët ka qenë pak e prekur edhe ka nevoj që të trajtohet për format që janë për zhvillimin e turizmit. Ne si drejturi kemi po të arsyshme që të organizojmë tryeza tila në njërë që të rinjët tanë të informohen më shumë rreth mundësive që mund të ofrojë turizmi në komunën e Ferizaj. Lidhur me këtë çështje, ne po organizohemi së bashku edhe me Fakultetin e Turizmit në Ferizaj dhe konkretisht profesorët e këtij fakulteti në rotacion në tryeza të ndryshme, po koordinohemi që të vinë ta marrin nga një ligjëratë e cila është shumë efikase për të pranishmet që janë në tryeza të tilla. Ne veçse ju e dini kemi filluar edhe me realizimin e projekteve dhe do të realizohen edhe projektet e tjera në të ardhmen në fushën e turizmit, dhe pse jo, qyteti jonë edhe pse njëhet me zhvillim ekonomik, pse mos jetë edhe një qytet i frekuentuar me pikat e ndryshme turistike që mund të ofrojmë si qytet. Ndërkaq ligjëruesja këtij diskutimi Alberta Tahiri ka treguar se në Ferizaj dominon turizmi kulturor, ndërsa zona e Zercit është zona më e mirë e qytetit. Komunën e Ferizajit i kemi të gjitha llojet përpas llojit bregdetar që si kemi në Kosovë. Kështu që në komunën e Ferizajit ma shumë të praktikohet turizmi kulturor që i kemi kishën dhe gjami në një obar dhe turizmi rural që i kemi dhe turizmi në gastronom. Komuna e Ferizajit e ka ma shumë rrëdhimin e turizmin pjesën e Jezërcit që është një pjesë shumë e mirë, shumë atraktive, kështu që unë me mendoj që pjesa Jezërcit e ka një vend një qëllim më të mirë për turizmin. Në këtë diskutim morën pjesë student nga Fakulteti i Shkencave të Aplikuara dhe të tjerë pjesëmarrës.